Skulptura është cilësuar si arti i muskujve, por nxënësja e liceut Rabie Collaku tregon se është edhe forcë mendjes. Është më shumë mend dhe teknik se sa muskuj. Ekspozita personale e kësaj nxënëseje, ngjitja shkallëve, sipas mentorit të saj shënon ndër të paktat në këto 76 vite, traditë e liceut artistik Jordan Misja. Nuk janë të shpeshta ekspozitat personale, këto bazohen besoj edhe nga cilësia që mund të ketë studenti për të realizuar një ekspozitë të tillë apo jo. Besoj po, cilësia prevalon në çdo rast. Me aq sa unë di në këtë shkollë, ndoshta është e vetmja në shumë e shumë vite që një nxënëse, vajzë, femër, bën një ekspozitë personale në skulpturë në materiale të forta. Këto punime në materiale të ndryshme janë realizuar në harkun e një viti dhe shpesh Rabi vertikalisht ka vënë veten në qendër, së bashku me gëzimin e trishtimin që kalojmë në jetë. Por shenja kalon edhe pandemia. Dashuria që kam për veten është frymëzimi im i parë. Emocionet dhe gjërat e ndryshme që kalon gjatë kohës, mundohem që t'i lërë të pavdekshme dhe t'i sjell në jetë me anë të artit. Në pandeminë e kuptuam se sa të vegjël jemi, sa nuk ka rëndësi gjërat materiale. Megjithëse ajo realizon teknika të ndryshme, më për zemër ka metalin për këtë arsye. Kur vendos daltën dhe çikitshën aty, ajo thjesht shpërthen dhe largohet. Metali nuk largohet kurrë. Profesori i saj veçon këtë punim. Vetë përfaqëson një pikloti. Edhe për të ardhur deri te ky selektim i siluetave, i formave dhe i plastikës, mendoj që është një fuqi mendësore shumë e lartë. Ky është shkalla e parë që ngjit, por e bindur është që rruga e saj do vazhdoj gjatë në zbulimin e vetës përmes artit të skulpturës.